Ndërsa ka nisur prej fundit të muajit shtator me bluzat e bardha dhe grupet e riskut fushate e vaksinimit ndaj gripit, në radhët e qytetarëve shihet një stepje dhe hezitim për të vaksinuar. Periudha pandemisë dhe dritëhijet e aplikimit të vaksinës anti-Covid ka lënë një frikë dhe pasiguri te qytetarët, edhe ndaj vaksinave të tjera. Edhe pse mjekët gjatë kësaj periudhe të ngarkuar virozash këshillojnë marrjen e vaksinave, jo gjithmonë qytetarët janë bashkëpunues. Shkencërisht dhe është mbrojtje, është parandalim për komplikacione të ndryshme që mund të vinë nga situatat të cilat mund paraqitet një pacient me virozë. Pra ne mjekët i këshillojmë të gjithë pacientët tanë që të kryejnë pra vaksinat stinore, sidomos që ne duhet me e bërë për të parandaluar komplikacione, sepse një pacient i cili është me një problem kardiak dhe nëse ai e kryen vaksinën që e mbron nga virozat e mundshme, atëherë normalisht që ai është më i shëndetshëm dhe nuk i jep komplikacione. Por nëse ai nuk bën një mbrojtje nga vaksina, atëherë do kemi një gjendje virale që e cila mund të rëndohet, komplekse dhe vjen deri në gjendje shumë të rëndë dhe ne e marrim dhe kemi pas raste të cilat hospitalizohen. Pra në një virozë e thjesht pastaj hapen komplikacione shumë të rënda për një pacient. Prandaj mira është që gjithë mjekët ne bashkë, domethënë i këshillojmë pacientit që të kryejnë vaksinat stinore. Ndonëse grupet e riskut këshillohet të marrin domosdoshmërisht vaksinën anti-grip, qytetarët shprehen të ndarë në mendime. Vaksinën e gripit unë i bëj, po në realitet unë mas një muaj kështu kur fillojnë festat, nisën për jashtë shtetit, edhe detyrimisht i bëj atje. Se të bëj këtu dhe të shkoj prapë ta bëj atje, kam frikë. I bëj atje se s'kam besim shumë këtu. Edhe është një diçka që pse të bëj 2 herë. Më mirë, bëj 1 herë edhe e di që për aq muaj që rri atje, jam më e sigurt. Tashi, mosha ban vetën dhe do s'do, detyrimisht, i kapin të rinjt, jo neve që jemi me moshë më të madhe, prandaj detyrimisht, do s'do, nami ka dalë që vaksinat nuk janë të rregullta. Prandaj edhe moshat e vjetra kanë frikë, se them po bëjmë vaksinën dhe po vdesim. Po i bëjmë çdo vit. Unë për vete i bëj. Po unë shkoj ke doktoresha, thotë e ke ba vaksinën se ke ba, dhe shkoj ke bëj vaksinën. Pastaj kam vetë mbrojtje, edhe unë për trupit tim, për moshën që kemi. Unë ja them komshijeve të mia, bani vaksinën se na duhet, na mbrojnë qyshtek. Ime mbahet tek njeriu vetë, do e bën, do se bën. Mund kam mbrojt për shembull, kanë qenë sëmundje të rënda që unë e kam kalu gripin pa shoku. S'kam qenë rënd. Nuk i marr. Pse? S'kam besim. Çfarë i friksohesh? Po, çfarë friksohet? Friksohet se e marr për një par të del Covid. E smurë. Pra ju i friksoni efekteve anësore, po thoni? Po. Efekte anësore, nuk e dim çfarë janë. Nuk e di çfarë. Kush e ka provuar? Të futin në ADN, kam 10 vjet që s'bëj. Një tek raki në mëngjes edhe një kafe raki edhe jam rregull me gripin, s'm ka zënë dhe. Po në notë thotë. Nëse një mjek i kalon 80 vjet, kush ka të mjekët të ecin para 70 vjetëve. Asja nuk ka vetëm 100 vjet. Tash ai kur nuk e bën vetën e vet të rroj më shumë, tash do të bëj mua. Ne pim çajna mjekësore, nuk pim ashtu, edhe raki kur thotë ja. Kishim sëmundje, po vajtëm Tiranën u kthyen. Ja, ku vaksinë. Çfarë është ajo? Kjo është shurup. Raki me asoj. Me çfarë? Ai që bëhet me rushi, që bëhet pekmes. Atë mbani. Po këto pimë, ky pirakit bazën e pikte. Madje burime zyrtare nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor në Elbasan ftojnë qytetarët i marrin njëkohësisht vaksinën antigrip dhe Covid-19, pasi nuk ka efekte anësore.